shirave, vdes një person. Një person ka humbur jetën pasi u zu nga një masiv i madh dheu duke u bllokuar. Ngjarja e rënë ka ardhur si pasojë e përmbytjeve që prej ditësh kanë përfshirë Perun. Në momentin e ngjarjes, gruaja ishte e dehur. Disa dëshmitarë në vendin e ngjarjes thanë se ajo nuk e kishte dëgjuar thirrjet e banorëve për t'u larguar dhe dheu e zuri poshtë. Njerëzit përreth e kishin të pamundur ta shpëtonin gruan, e cila ndroi jetë në vendin e ngjarjes.